Dhe kur vjen puna te kombi, nuk mund të lë pa përmendur kombëtarët. Kombëtarët. Ne jemi në këtë muaj në zjarr të etheve të kampionatit evropian, jo më shumë se sot jemi kaq të përfshirë i madh dhe i vogël dhe unë doja një opinion nga ju. Është një kohë kur nuk besoj se ka shqiptar që nuk është i egzaltuar nga sukseset që ka arritur ekipi i ynë kombëtar gjatë ndeshjeve kualifikuese dhe sot kur 50.000 shqiptar, një shifër e habitshme, nuk besohet këtë ndodhur herë tjetër, jo vetëm me shqiptar, por me tifozë të tjerë, mbushin shkallët e stadiumit Dortmundit. Në një ndeshje që nëse vërtet tifozët ishin lojtarë 12, ne do ta fitonim. Uroj që entuziazmi i tyre të shërbej një bateri e fort për ekipin tonë kombëtar dhe unë mendoj se mund të fitojmë. Domethënë nuk ka skuadrat pamposhtura. Gianluigi Buffon e përmendi teksa merrte shembull Europianin e 2016-s që tifozëria atyre tha është një model që duhet ndjekur nga tifozëria të gjithë dhe ju nuk e keni idenë se çfarë bëjnë ata teksa ndodhen në shkallët e stadiumit. Kryeministri ka postuar pak ditë më herët faktin që 50.000 shqiptar do të jenë sonte të pranishëm, përkundrejt 62.000 vendeve që ka ai stadium. Do të thotë fare pak italian. Fare pak. Dhe fakti që skuadrat, vendet që ne kemi në grup, Italia, Kroacia, Spanja, janë kampion botëror, apo nën kampion botëror, nuk duhet të na bëjë të stepemi para tyre, sepse në futboll shpreha topi është në rrugët, të thotë se gjithçka mund të ndodhë. Shembull është Premier Liga, një ekip i vendit të fundit në Premier League mund të rrafi skuadrën e vendit të parë. Mund të ndodhë kjo. E fundit në atë grup mund dalë e para, dyta, e treta. A mendoni ju se kampionati evropian është një shembull më i mirë i mundshëm se sa politikat evropiane? Shumë i mirë. Do të thonë, sporti qytetërisht, sporti afron, sporti është kulturë, sporti është fizik, sporti është politik gjithashtu. Edhe futbolli është, shikoni sa ndiqet ky sport, sikur politika të ishte kaq aktive, kaq e bukur saç është futbolli, do të kishte një botë më të mirë, besoj.